Jemi rikthyer përsëri në studio me pjesën e dytë të këtij emisioni, ku siç lançova edhe në fillim të tij, do diskutojmë rreth prag ndeshjes Shqipëri-Danimarkë. Është ngjarja më e madhe sportive në këtë javë. Unë do të diskutoj me tre kolegë të mi gazetar rreth kësaj ndeshje. Në studio me mua është Lajër Maçi, gazetar i Panorama Sport. Lajër, mirëmbrëma dhe të falenderoj që pranuat ftesën. E vlerësoni si një moment tepër pozitiv këtë përballje me Danimarkën? Besoj se ka një moment shumë mirë, sepse kombëtarja kur se kështë e filluar dhe më thonë me një fitore të tilë në transfert kundër ekipet më të fort grupit, dhe më thonë kundër grupit seris, që Portugalia. Besoj se është një fitore që nga ka dhënë moral, një fitore që ka arë momentin e dur për para sfides me Danimarkën. Oer Tulqini, gazetari njohur në Durrës, Oer, të shpesh do të ketë klasifikimi i FIFA-s për dy ndeshjet e radhës ndaj Danimarkës dhe ndaj Serbisë. Sigurisht, Monat, kemi bërë një qitje galopante me fitoren Aveiro. Edhe Danimarka ka një histori të lavdishme në futbollin botëror, por nuk është më ajo Danimarka e frikshme e trajnerit Sepp Piontek, Danimarka e Elkerit apo Danimarka e Soren Lerbit. Pra, historia kësaj radhe është kundër, Danimarka është një skuadër e cila mundet nga Armenia 14-0 në Kopenhagen dhe një humbje eventuale e Danimarkës në Elbasan Arena nuk përbën më lajm, pasi kuqezinë kanë ngjitur dhe janë treguar një skuadër mjaft solide dhe kock mjaft e fort për çdo lloj ekipi në Europë. Dhe Leonida Musaj, mirëmbrëma Leonida, faleminderit që pranuat ftesën, cilën veçoni si sfidën më delikate nga dy që kemi? Pa janë dy sfida të vështira, të cilat nuk i ngjasojnë njëra tjetrës për faktin se do të përgatiten në mënyra të ndryshme. Unë mendoj se Danimarka është një skuadër e cila mund të mbetet me entuziazmin që është krijuar deri në këto momente. Mendoj se është një kundërshtar pak më i lehtë për kombëtarin tonë, duke qenë se nuk ka dhe lojtarë të fortë fizikisht, sepse ne kemi probleme me skuadra të cilët kanë lojtarë fizikisht fortë, ndërsa e kundër ta ndodhë kundra Serbisë. Serbia ka disa lojtarë të cilët luajnë, jam mësuar, me futbol të fortë, si që është futbol i anglezë, dhe mendoj se unë konsiderojt pakte në nësi ndeshe... Cilë është qikoni më delikate? Më delikate është ndeshe me Serbinë, pasi me Danimarkën kemi mundësit, të gjitha mundësit dhe me thonë, për të marrë rezultatin qoftë edhe maksimal. Lajër, pas fitore, si arritëm në Portugali, një fitore historike tashmë, Shqipëria do të kërkojë suksesin e dytë nga një skuadre tjetër të madhe, siç është Danimarka. E tha Oerti që ndoshta nuk është Danimarkë e madhe, por gjithsesi mbetet Danimarkë. Që skuadrë prisni të shikoni në fushë, duke pasur parasysh edhe lojtarët që Debjazi ka grumulluar? Si që e thash, dhe më thonë, morali është nga ana jonë për këtë sfidë, më thonë, sepse fitoria kundër përdorisë nga ka motivuar shumë për bërë mirë. Mendoj se Debjazi, me eksperiencen që ka, do të regu një skuadrë, do reshtoj një skuadrë të kujdeshme. Kujdeshme i referohem si në sfidën kundër Portugalisë, ku trajneri nuk e bazoj, domethënë, nuk i loj ofensive, por i loj kujdesme, i loj defensive, mendoj se njëtën filozofi të ndjekë edhe me Danimarkën. Edhe si pas mendimit tim, kjo është një filozofi që e dur për momentin, sepse ne vërtet patëm një fitori seri kundër Portugalisë, po nuk kemi ende atë superioritet që ti përballemi Danimarkës hapur, ose të kërkojmë fitoren, ose mendoj se më mirë t'japim përshtypjen kundërshtarit, sikur po tregojmë një futboll kujdesshëm, edhe një barazim do ishte komod për ne. Oer, duke pasur parasysh kundërshtarin, mendoni se do të funksionojë taktika e ndjekur në Portugali, pasi në letër duken si kundërshtar të ngjashëm, duke pasur parasysh koeficientin e forcisë midis njëra tjetrës? Kashi i Shqipërisë. Sigurisht janë dy skuadra që kanë bërë histori në Europë, megjithse për nga karakteristikat njihet virtuoziteti latin i luzitanëve, por edhe forca e jashtëzakonshme dhe kapaciteti i jashtëzakonshëm atletik i skandinavëve, megjithëse Danimarka nuk bën pjesë nga dishullin skandinav, ka një futboll shumë të ngjashëm me Suedinë dhe Norvegjinë, të cilën ne e mundëm. Jam dakord me kolegun tim të Panorama Sport, Larin, i cili thotë nuk duhet të hyjmë me një besim të tepruar në fitore, nuk jemi në skuadra për të sulmuar. Do të jemi me këmbë tokë. Duhet të jemi në skuadra që do të mbrohemi kujdes, në radhë parë mos pësojmë gol. Dhe në një moment oportun të godasim Danimarkën ashtu sikurse goditëm edhe një skuadër tjetër të madhe skandinave, Norvegjinë e Oslo,
Por edhe me një tjetër përballje skandinave kemi dalë 0-0 me Suedinë Zlatan Ibrahimovićit. Në këtë kuadër nuk kemi pse të trembemi Danimarkës, e cila duhet thënë është medalja e artë e futbollit skandinav. Leonida, do të funksionoj taktika e Debjazit, mendoni, pasi të paktën edhe nga deklaratat e tij të para, mësojmë që do të jetë një skuadër e kujdesshme. Madje don të flitet shumë pak për ndeshjen me Serbinë dhe të përqendrohemi tërësisht te ndeshja me Danimarkën. Mendoni se do të funksionojë taktika e tij? Nuk është se ka deklaruar që do të jemi një skuadër mbrojtëse, ai nuk ka dalë ende konkluzionet e tij sepse nuk di ç'i gjendje ka skuadra akoma, sepse skuadra nuk është grumbulluar akoma. Skuadra grumbullohet ditën e hënë dhe fillon normalisht puna me Debjazin, sepse ai në kokën e tij nuk e ka programuar 11-ën e parë apo skuadrën me cilën do të prezantohet kundër danezëve në Elbasan Arena, por ideja është që nuk është se Debjazi ka deklaruar se do të mbrohemi. Ka deklaruar që do të arrijmë te suksesi, pak do të kërkojmë suksesin, por duke pasur parasysh kundërshtarin, janë analizat paraprake për parandeshjes që mendohet se Shqipëria do ta godasë me të njëjtën pak a shumë, me të njëjtën formë siç goditi edhe Portugalinë. Në këtë pikpamje kishte. Do të funksionoj kjo mendim? Për mendimin tim është një mendim i gabuar. Nuk mund të ka ardhur koha tashmë të përballemi me qoftë me Danimarkën, po qoftë edhe me skuadrat e tjera ball për ball dhe duke treguar forcën. Si të barabart sigurisht. E para ne kemi favore të shumta gjatë në ndeshjen e parë kundra Danimarkës, kemi një stadion të ri, kemi tifozëri e cila nuk do të mungojë, do të jetë një tifozëri tepër zjarr, domethënë që do të japë dhe zemër, impuls më shumë. Dhe impuls më tepër edhe garës, qoftë edhe garës domethënë. Shqipëria u mendoi se duhet futet në fushë për të qenë minutat e para për të kërkuar 3 pikëshin. Pavarësisht se është Danimarkë, atë shumë kush mund të jetë i lumtur edhe me një pikë ndaj Danimarkës, por unë mendoj se duhet një 3 pikësh dhe më pas të jemi disi më të qetë sepse është janë edhe 6 ndeshje të tjera përveç Danimarkës, pra për të luajtur dhe nuk kemi se ku të grumbullojmë sasi të tilla pikësh, pra 3 pikë të plota. Kemi ndeshje të vështira më pas do të shkojmë drejt Beogradit, është një ndeshje tepër sa decisive, po aq edhe kritike për skuadrën tonë, se mund të kemi probleme nga më të ndryshme në Beograd, qoftë edhe për shkak të skuadrës sërbe. Pak më vonë në ndeshjen e Beogradit, Leonida, pak më vonë jemi të ndeshja e Danimarkës, lear të dyja skuadrët e thash vinë pas fitores. Danimarka me shumë vështërsi mundi Armenin dhe ne mundëm Portugalin. Në cilin kra mendoni ju se do tjetë presioni më i madhë? Sigurisht favorite bete Danimarka. Pavarësisht se ne kemi entuziazmin që jemi në stadiumin ton, kemi entuziazmin e fitores së parë, po Danimarka niset si favorite për këtë takim. Kë Danimarkë i druam shumë treshës mes fushës që skuadra amortizuar, të tre lojtarë që aktivizohen ka Ajaxi, të tre lojtarë që luajnë nivel lart në Champions League, shën ndeshjen me Parisin ishte decisiv, shënoi edhe golin, plus që është element i shtuar Eriksen, lojtar që aktivizohet të Tottenhamin në Premier League. Edhe në letër, sigurisht i favoritë mbetet Danimarka. Ne, siç e thash, kemi moralin e fitos kundër Portugalisë, që është diçka tepër pozitive, por nuk fitohet, morali është një plus, por një plus, por morali. Për mendimin tim duhet të qëndrojmë me këmbë tokë edhe me porulsinë si ndeshën me Portugalinë, të përgatisim të ndeshën me Danimarkën, që është një sfidë tepër delikate. Sepse kujtoj, po? Se grupin ku jemi ne mjafton të fitojmë, marrim 3 pikë çdo kundërshtari edhe sigurojmë vendin e tretë që është play-off, domethënë. Edhe çdo takim ka shumë rëndësi. Do të nënvizohet takimin me Armeninë, që është tepër i rëndësishëm në është kundërshtari jon direkt në stadiumin tonë. Po. Oert trajneri Morten Olsen ka thirrur edhe lojtar le të themi të eksperiencës, siç është Jakobsen, 35 vjeçar, që luan me Guingampin në Francë. Mendoni se ai e ka vlerësuar seriozisht Shqipërinë mbas asaj që bëri në Portugali dhe kërkon edhe eksperiencën tashmë? Martin Olsen është një legjendë e futbollit danez, i përket Danimarkës së famshme të 86-s, që çuditi botën me futbollin e atëhershëm. Si trajner e respektoj, ka qenë trajner i Kölnit ku ka kalon gjurmë, me gjitha dhe kam përshtypen se në stadiumin e vështirë të Elbasan Arenas, ky viking i madhë
i futbol do dali humur, pasi Kuqezin do të kenë edhe një avantaj tepër të madhë, që është tifozeria. Asë njerë Kuqezin nuk kanë arritur të marrin 6 pikë në start. Ky është shansi historik. Edhe kur mundëm Greqin 3-0, u mundëm në Tbilisi të Gjeorgjis 2-0. Nëse ruhet kjo e curi pozitive, nëse ne arrim të marrim 6 pikë, atëherë shkojmë tepër optimist në Beograd. Megjithatë në këtë kuadër, për sa i përket, jam shumë dakord çfarë tha Leari me mesfushorët që luajnë tek Ajaxi në kampionatin holandez. Unë personalisht i druhem ish lojtarit të Arsenalit Niklas Bendtner, i cili ka marrë edhe vesin për të shënuar gol Shqipërisë, pasi edhe në takimin e shtatorit të vitit 2009, kur Shqipëria ishte e drejtuar nga trajneri kroat Indiri Josip Kushe, ishte ai që na goditi. Ndoshta atëherë kishim në port Ujkanin, që në dalje ishte i pasigurt. Sot kemi Berishën që shpresoj t'i fitoj duelet ajrore me Bendtnerin, pasi është një lojtar gjigant dhe që nuk të falë në goditit me kokë. Leonida, Danimarka shquhet si skuadër transferte, madje në 4 takimet e luetura për eliminatorët e botërorit që sa po mbyll, në fushatën eliminatore, kuptohet, arriti të fitoj 3 nga 4 transfertat që luajti. Si do të luajë Danimarka në Elbasan? Si e mendon ti? Danimarka, duke qenë se Portugalia doli blof në takimin e parë, sepse bëhet fjalë për grumbullim pikash, është një sistem i thellë, nuk është se merr ndeshje në ndeshje. Kupton, është sa pikë do grumbullojmë gjatë të gjithë edicionit. Dhe llogaritën pak a shumë edhe pikët dhe ndeshjet ku synojnë marrin maksimumin skuadra. Ku synojnë të marrin maksimumin apo edhe pikë qoftë apo ndoshta edhe e quajnë edhe ndeshje të humbur. Unë mendoj se Danimarka do vi këtu për të marrë 3 pikë, nuk e kanë. Si mendoni se do luajë do jetë ekip sulmues? E ka studiuar mirë ndeshjen me Portugalin dhe çfarë mund të ndryshoj? Kam parasysh edhe potencialin që ka kjo skuadër tashmë. Po Danimarka është një skuadër që bën një futboll thuajse futboll total dhe nuk është se bazon skuadrën tek një apo tek dy element. Unë mendoj se Danimarka do të luajë në bazë të kundërshtarit që do të ketë përballë. Pra ne ideja që na kanë ne si do të luajmë? Si na kanë ne, se ne nuk e dim se si do luajmë akoma. Dhe bjazë do futet në fushë. Jo, si mendoni ju se do të luajë pasi dihet që Danimarka vjen për 3 pikë? Kjo nuk është nevojë të deklaroj trajneri i Danimarkës që vjen apo s'vjen. Ajo është e sigurt që Danimarka vjen për fitore. Sigurisht do ne luajmë për maksimumin. Dhe nga kjo pikpamje them si mund të përgjigjet Danimarka lojës son, pavarësisht futbollistëve që do të ketë në fushë. Unë mendoj se Danimarka do të jetë e kujdesshme në prapavi, sepse minutat e para për mendimin tim do të jenë shumë të përcaktuese, po do të jenë, mendoj se skuadrat tonë përfaqësuese pra kombëtarët jonë do ta nisin ndeshjen me një vrut të madh, kjo edhe për shkak të ambientit që do të krijohet në stadiumin e Elbasanit, sepse luhet është stadiumi i hapës, është inaugurues ndeshja me Danimarkën dhe ka shumë komponente që skuadrave në përfaqësuese të tjera edhe me motivuar dhe më kërkuese se në ndeshjet e tjera. Kjo është një ndeshje që po përgatitet në të gjitha mënyrat më të mira të mundshme, stadiumi është gati. Skuadrës janë rikthyer 2-3 lojtarë të cilët i munguar në përballje me Portugalin, është rikthyer Alban Mea, është rikthyer edhe Gashi, i cili është një përmendim Valdet Rama, Valdet Rama, tjetër i rikthyer. Mendoj se Miguel Basha. Edhe Basha është mungesa më e rëndësishme, por unë mendoj se Alban Mea nuk është në formën e mirë pasi vjen nga i dëmtuar. Ka vetëm 10 minuta në fund. Njëta gjë të më radh. I cili ulë. Pasi është në pikë pyetje aktivizimi i tyre, sigurisht në vazhdim. Pikërisht në këtë kuadër më fal Leonida për ndërhyrjen. Unë do duroja shumë që Debiazi të fuste një lojtar që luan në kampionatin skandinav, Herolin Shalën, që luan me Odin, një skuadër e vendit të dytë në Norvegji, ka shënuar 9 gola. Dhe me ikën e Ervin Skeles, që ishte truri, dirigenti mes fushës Kuqezi, dhe me dëmtimin e Migjen Bashës, që ishte zëvëndësuesi më i denjë Ervin Skeles, mendoj se Herolin Shala, që ka shumë minuta në këmbë pasi kampionati norvegjez ka muaj që ka filluar, do doja që ai të debutonte që nga minuta e parë, pasi do të ishte vërtet një barrierë shumë e madhe për sulmin e fortë danez. Ndër Debiazi ka deklaruar se në Portugali bën mirë, por bëm dhe disa gabime. Dhe këto gabime do të mundohemi që t'i korrigjojmë ndeshjen me Danimarkën. Ndoshta ai shikon edhe një farë ngjashmërie midis skuadrave, pavarësisht se atje u luhet transfer, këtu luhet në shtëpi.
Për çfarë gabimesh mund themi mund të korrigjohen përballë Danimarkës që të jemi sa më kompetitiv në këtë përballje? Mendoj se De Biase si italian është shumë trajner i zgjuar. Po. Edhe është natyrë e ftohtë De Biase nuk mund të bi pre entuziazëm të tepër që mund të ketë edhe skuadra. Besoj se De Biase ka studiuar mirë Danimarkën. Një ekip që në kundër sulm është Mitsidjal, domethënë ka lojtar që e nisin aksionin, janë lojtar shumë shpejt, lojtar që aktivizohen Premier League-u, kampionati është shumë herë më i fort fizikisht. Mendoj se to përgatisin ndeshje të kujdesshme. Çfarë mund të korrigjoj le të themi që u vuretën në ndeshjen e parë? Në çfarë mund të korrigjoj? Kemi pasur parasysh edhe ngjashmërinë e skuadrave, pasi të dyja skuadrat pavarësisht se dallojnë në aspekte të caktuara nga njëra tjetra, por e përbashkëta është që do të jenë në ato fjalën e parë në lojë. Paktën kështu mendohet. Mbase do provoj të marrë më shumë iniciativë, si nuk ndodhi me Portugalin. Po, është një prej ekipi u mbrojt shumë edhe disa raste rrezikuam edhe psonim gol. Mbase duke luajtur në stadiumin ton me tifozët që janë arma jonë, në këtë sfidë mbase do mbajmë me iniciativën. Mos mbrohemi për 90 minuta, po të marrim iniciativën për të bërë keq kundërshtarit. Po. Oert me rikthimin e Alban Mejës dhe Valdet Ramës janë dy futbollistë të bazë, le të themi, të skuadrës sonë tashmë. Çfarë mund ndryshojë De Biase në skemën taktike në krahasim me ndeshjen e parë të shtatorit? Janë lojtar fundamental për të ardhmen e kombëtarës kuqezi, por handikapi i tyre i madh është që vijnë nga dëmtimet dhe nga një periudhë mungesës stërvitore. Ka vetëm 10 minuta Alban Meha me Paderbornin në kombët të tij, që nga dëmtimi që psuën e pronverë, ndërsa Valdete Rama ka nuk mund të ketë më shumë se 150 minuta në Bundesligën e dytë gjermane me Mini 1860, pasi është ndërruar, nuk ka luajtur asnjëherë nga minuta e parë deri në minutën 90 në Bundesligën e dytë gjermane, çka nuk kupton se edhe në këtë nivel është një lojtar shumë i mirë për Shqipërinë. Megjithatë duhet të them që nuk janë në momentin e tyre maksimal. Për fat keq, puzzle-i kombëtarës tonë është akoma i vështirë për të zgjidhur, pasi mungon edhe lideri, siç ishte mesfushori i Torinos Miqen Basha. Në këtë aspekt, mendoj që për fat keq kemi edhe një tjetër handicap, nëse na vero fantazia dhe loja e erdhi nga këmbët e Odise Roshit, edhe lojtari talentuar Fiera ka psuar një tërheqje muskulore dhe edhe ky nuk është në maksimumin e tij. Pra, unë parashikoj një Shqipëri, shpresoj të jetë cinike, të shënoj, por nuk ka fantazi. Në këtë aspekt do doja që Herolin Shala të ishte asin në mëngë i Çanit De Biasit. Leonida De Biasi ka grumbulluar 27 lojtar për dy ndeshjet e radhës, atë ndaj Danimarkës të shtunën dhe atë ndaj Serbisë që do luhet në Beograd më 14 tetor. Nëse i hedhim një sy të futbolistëve që ai ka vendosur të grumbullojë. Dhe sigurisht nesër sot ka filluar dhe grumbullimi në resortin tropikal në Durrës. Cila është risia e thirrjeve të Dibezit? Është Shala si sa të ardhë erti, po për mendimin tim gjithë lojtarët e tjerë kanë qenë të grumbulluar edhe më përpara. Unë kam qenë për shkak të punës. Po, i kanë ndjekur. I kanë ndjekur nga afër. Tepër ne kemi fatin që jemi në Durrës sot të zhgumbulluar dhe po. I kemi ndjekur. Skuadra po. Dhe skuadra kombëtare është pak a shumë ajo që De Biase kanë në treg rreth 45 lojtarë të cilët kërkon të kombinojnë njëri me tjetrin dhe kemi parë që në çdo nuk kemi patur asnjë skuadër që të ketë luajtur dy herë me të njëjtin formacion. Një skuadrë e cila ndryshon her pas here përveç se reparti të mbrojtjes i cili tashmë thuajse është i stabilizuar me Canën, Mavrajt, Agollin dhe Lilin ose Hysaj, Elsejt Hysaj. Ndërsa mes fusha është ajo që shpesher ndërron. Edhe këtë radhë mendoj se do kemi një mes fush tjetër për ndaj asaj që patëm në Portugali rreth një muaj më parë. Pse mendoni se do të jetë një mesfush tjetër? Po do të jetë një mesfush tjetër sepse lojtarët. Nga niseni? Po nisem nga idetë që De Biase mund të jetë në fushën e lojës sepse ndaj Portugalisë patëm një skuadër më tepër mbrojtëse e cila mendoi që
dhe me i pikë ishte të ditë në Portugali ishte e kënaqur dhe De Biazi kishte ndërtuar një skuadër shumë statike në mbrapavit duke jo një skuadër të zgjatur në fushën e lojës, një skuadër shumë e shkurtër, e cila e pati shumë të vështirë sikurse u pa dhe gjatë ndeshjes, për gjatë gjithë ndeshjes ne shkuam vetëm dy herë në portën kundërshtare. Një mënyrë e tillë loja nuk mund të funksionojë absolutisht me Danimarkën, sepse nëse do nisemi me këtë ide që më të shkojmë vetëm dy herë në portën kundërshtare, pavarësisht se në Portugali rasti i dytë rezultoi decisiv, sepse bala nga një aksion për mendimin tim ishte një aksion nga Hiçi, pra arriti të kthejë në gol dhe të japi 3 pikë para Shqipërisë dhe për t'i dhënë edhe më tepër edhe moral për ndeshjet në vijim. Për ballë Danimarkës, unë mendoj se duhet të luajë De Biazi, të paktën për mendimin tim, nuk është se unë do t'jap mend trajnerit kombëtares, po për mendimin tim duhet ta nisi lojën me dy sulmues të deklaruar, sepse Danimarkën në qofë se do gjejë një skuadrë të shkurtë, do arri që të na shnoj gol, jo si kurse se ndodhi me Portugalinë, e cila e pati shumë të vështirë, sepse ju besoj këmbëve të lojtarve të ujeve të saj, si që është Nani, apo si që është edhe lojtari tjetër, Kotrao dhe Pepe, të cilëve ju besoj jashtë masë Pereira, dhe ishe kjo defekti që Portugalia nuk arriti të... Nuk arriti të gjendë hapësirë në mbrojtje shqiptare, cilë ishte rreshtuar shumë gjeshur dhe një skuadër e shkurtër. Por ishte një tjetër metodologji e De Biazit në Portugali, pra si të ditë dhe të ditë të ndeshja i pati deklaruar dhe një ditë në parë në gazetën Panorama po lexoja një intervistë e gjatë që ka dhënë në Federatën Shqiptare të Futbollit ditën e diel, të ditën e shtunë, dhe kishte thonë që nuk Danimarka është një kundërshtar shumë i frikshëm dhe i trembët, si kundërshtar i trembësh edhe atmosferës së krijuar. Duke lënë të kuptohet që do të futet në fushën e lojës me një skuadër të tërhequr si përmend Ilari dhe Oerti pak përpara. Më fal për ndërhyrjen e dhe. Patjetër. Unë do të konstatoj edhe në rreth partin e sulm kemi lojtar si Balaj që është në formë të shkëlqyer, domethënë. Edhe kundër Portugalisë e tregoi. Por për mendimin tim mungojnë alternativat i vetmi që e shoh gati për kombëtarin është Gashi, por mendoj se De Biazi ta përdori si armë nëse rezultati i ndeshjes ndërlikohet ose kështu, mendoj se aty do të provojë për të rreshtuar një ekip më sulmues. Sipas mendimit tim, pastaj shoh shumë vështirësi ke sulmues të tjerë, jo se mungon besimi, por nuk kemi domethënë një lojtar me peshqit të bëjë diferencë, si e zim që kemi pas Salin, nuk është më ai pari të ditë. Siç kemi pas për shembull Bogdanin ose Tarin, lojtar me peshqi kur hynin domethënë jepnin tjetër marsh skuadrës. Tek kjo organik, domethënë ke lista e De Biazit, nuk shikoj domethënë lojtar të tillë që të bëjë diferencën. Po. Nga minuta e parë. Ojer të shtreguar i kujtesshëm De Biazi nuk është hera parë, po edhe në grumullime të tjera të ngjashme, gjithmonë i ka hedhur syt edhe nga kampionati shqiptar. Pavarësisht nivelit të tij krahasuar me kampionatet e tjera ku duhet një pjesa më e mirë, themi e bazës së kombëtares. Kemi dy risi, janë thirrur pavarësisht aktivizimit, Alban Hoxha, portieri i Partizanit, dhe Armir Rahmani, lojtari i Partizanit, lojtari 20 vjeçar i Partizanit. Pra, ajo që bien sytë kun është kujdesi për të ruajtur ekuilibrat dhe hedhja sytë edhe nga kampionati shqiptar. Sigurisht, Armir Rahmani është një ndërmbrojtës më të spikatur, megjithatë nuk besoj se do të ketë vend përballë një mbrojtje tepër të konsoliduar, siç e nënvizoi edhe Leonida. Nuk mund ta fitoj dot konkurrencën Armir Rahmani as me Taulant Xhakën, që është mesfushor defensiv, as me Elseid Hysen që lumet në Serina, as me lojtarin e Kölnit Mërgim Abraj dhe as me Lorik Canën. Megjithatë është një alternativë e jashtëzakonshme, është një Partizani ka qenë një fitaniste e futbollit shqiptar, një skuadër legjendare. Armir Rahmani është mjaft i talentuar, spikat në futbollin shqiptar, është vetëm 21 vjeç dhe besoj se do të ketë një të ardhme të madhe. Ai besoj se do të jetë një investim i së ardhmes, ndoshta mas disa kohësh, mas disa vitesh kur Lorik Cana apo Mërkim Mapraj të lënë stafetën më të rinjve. Për sa i përket modulit sulmues,
Do të më pëlqente shumë si tifoz ajo që tha Leonida, një skuadër me dy sulmues të deklaruar, por besoj se një skemë e tillë do ta bënte shumë të lezueshme manovrën Kuqezi. Me dy sulmues. Me dy sulmues. De Biazi si një strateg dhe si një lojtar shahu kam përshtypjen se do ta bëjë Shqipërinë një kameleon në fushën e lojës, mund të përdor shkëlzen gashin si një trekuartist që të mbroj në mesfush, por edhe të ndihmoj Bekim Balaj. Bekim Balaj është një lojtar i jashtëzakonshëm, por ende nuk është në nivelin e Bogdanit që të bëjë repartin i vetëm, apo të Tarit që të bëjë repartin i vetëm. Megjithatë, Bekim Balaj është titular i padiskutueshëm dhe një lojtar që po na bën të ndihemi krenar, pasi golin që synoi në Aveiro ishte më i bukuri i shënuar në Europë në atë ditë. Nga ana tjetër, më vjen keq që një tjetër legjend e sulmit Shkodran, si Andi Sali, po kalon një moment jo në kampionatin Izraelit, ka 5 ndeshje me Apoel Hakrën dhe ka shënuar vetëm një gol, shumë pak për një sulmues race si Andi Sali. Leonida fola vetëm për dy risit, pra pasi janë për herë të parë. Madi Rahman nuk është për herë të parë, është hera dytë që grumbullohet, por portieri i Partizanit Alban Hoxha si portieri i tretë është për herë të parë. Por janë 6 lojtarë të Superligës, i cili pra De Biazi i ka thirrur në ekipin tonë kombëtar. Pa i përmendur se cilët janë dihet lojtarët që ka thirrur De Biazi, ata ishin edhe në grumbullimin që bëri ndeshjen me Portugalinë. Mendoni se është ndër të paktë trajner i cili ka treguar kujdes të veçantë dhe për t'i dhënë vlerë Superligës shqiptare. Jeni këtë mendimi? Unë mendoj se është kjo e dyta që ta thiu për t'i dhënë më tepër vlerë kampionatit shqiptar dhe për të justifikuar edhe punën e vet, sepse është një trajner italian dhe më tepër kohën e kalon në Itali, po ai për të thënë gjithë dhe për të mbushur mendin e gjithë shqiptarëve që unë e ndjek dhe vazhdoj ditë ditës punën dhe ndjek edhe kampionatin shqiptar dhe aty dhe përzihet edhe talentet të cilët më duhen për çdo ndeshje. Por unë mendoj se është vetëm kjo pjesa e reklamës, sepse lojtarët e kampionatit shqiptar nuk është se kanë luajtur, nuk kanë se kanë gjetur vend gjatë ndeshjeve që pavarësisht ai ka alternativa. Gjithsesi janë alternativa, po puna është që lojtarët të luajnë. Edhe sigurisht është rritur disa herë ambidestit dhe është aktivizuar vetëm një herë në Se ka qenë një reklam, se ka ndjekur De Biazi kampionatin shqiptar? Jo, e ka ndjekur, prandaj po them për të treguar që ai interesohet për kampionatin shqiptar, nuk është se i ka të gatshëm ata lojtarë dhe De Biazi vjen këtu vetëm për të për ditën e ndeshjes. De Biazi punon tashmë fatmirësisht ka dalë edhe interneti dhe ke mundësi që të sot janë në televizionet, ka mundësi ta ndjejë media ndeshjet dhe ka mundësi të shkojë çdo formë në çdo lojtari. Dhe jo vetëm kaq, por në ndeshjet kryesore, pra në përplasjet ekipeve më të mira të Superligës, De Biazi ka qenë gjithmonë në tribun. Ka qenë i pranishëm, është vërtet. Por unë mendoj se edhe çdo ndeshje. Dakor, por unë mendoj se edhe këtë radhë De Biazi, pavarësisht sepse i ka thritur dhe shumë mirë ka bërë për mendimin tim që thret edhe lojtarët e kampionatit shqiptar të futbollit, por ai pak parë në deklaratën e tij pati thonë që kampionati shqiptar është një nivel i tepër të ulët dhe nuk prodhon dot lojtar për ekipin kombëtar. I referohej një kalimi të një transferimi të në muajt e verës të Dursakut Vila i cili kaloi nga Pasianina në kampionatin shqiptar pra në Superligë tek Partizani. De Biazi e konsideroi një lëvizje jo të studiuar mirë qoftë për lojtarin, por edhe për sa i përket në kombëtarët, sepse nuk është një lloj kampionati grek me kampionatin shqiptar pra nivelet mes dy kampionateve. Por prandaj De Biazi mendoj se edhe këtë radhë do bëjë të njëjtën gjë duke mos hedhur në fushën e lojës asnjë prej lojtarëve të kampionatit shqiptar, ndoshta një pjesë e mirë e tyre, mos them edhe të gjithë lojtarët të cilët janë grumbulluar nga tekniku De Biazi, janë lojtarë të cilët të premtojnë, mund ta justifikojnë shumë mirë veten e tyre në fushën e lojës, por kjo është për të parë dhe e veçantë është sepse nuk do kemi mundësi dot të shikojmë formën e tyre, sepse ndeshjet që kemi janë tepër decisive dhe nuk janë ndeshje të cilat mund të bëjmë edhe eksperimente. Prandaj De Biazi mendoj se do të hedhë të njëjtën skuadër që hodhi pak ditë më parë kundra Portugalisë në fushën e lojës, e kanë fjalën si element sepse nuk kemi alternativa të tjera. Por unë mendoj se tek skema do të jetë përqendrimi De Biazit. Nuk është problemi tek rreshtimi i lojtarëve dhe detyrat që ai do t'i caktojë atyre. Pastaj për pjesën tjetër unë mendoj se do të jetë skuadra që ishte ndaj Portugalisë, nëse do të luante me dy lojtarë, për mendimin tim Bala është një lojtar shumë i mirë dhe këtë konfirmoi edhe me golin që shënoi në Portugali. Ndonse një
një rast i vetë mirë dhe shfrytëzoi si duhet, duke konfirmuar që është një lojtar për ekipin kombëtar dhe duke u treguar dhe dy lojtarëve të tjerë, Hamdi Sali dhe Gashit, për të bërë konkurrencë ballë për ballë, domethënë, sepse ai nuk kishte planin e Debjazit për të qenë titullar, po mënyra e lojës se si ai do të luante në Lisbon bëri që ai të ishte titullar që nga minuta e parë për shkak të disa problemeve shëndetësore që kishte në sulmuesi i Zyriut, Shkëlqen Gashi. Pra u mendoj nëse do të luajmë me dy sulmues, për mendimin tim ndaj Danimarkës do të ishte më e mirë. Jo se do t'i ul lirat Bekimbalet, por mendoj se do të luhet me Salin dhe me Shkëlqen Gashin, sepse Danimarka, nëse do luajmë me shtatlartin Eriksen. Jo, Eriksen është me sfurshori Danimarkës dhe është në repartin ofensiv, por e kam fjalën për lojtarin ton, për Bekimbalen. Nëse do të luajmë, do të ta përqendrojmë lojën tek ai vetëm në sulm, ne unë mendoj se do luajmë me topa të gjata, topa të gjata. Do të një lojë e lezhshme. E lezhshme, por e lezhshme, por Danimarka dan. Por tiri Danimarka do të jetë djali i legjendës Peter Schmeichel. Të sojmë. Jo, nuk ka rëndësi, apo ne po them. Në pamjet parë nëse do të bëjmë. Duhet lojë e lezhshme me një futbollist në vijën e parë. Unë më radhë druam nëse do të luajmë me dy sulmues të deklaruar, mund të goditemi në kundër sulm dhe kundër sulmi aty është vrasës. Ata në 3-4 sekonda janë të aftë të përshkojnë transfer të Lonit. Po përshkojnë në mungesa alternativave. Ne në repartin e sulmit kemi lojtar me tipare ngjashme, siç është Balaj, siç është Gashi, siç është Kaplani, që është Çikalleshi. Çikalleshi më ndryshon se ato lojtar është si sulmues i dytë, domethënë, për shtatë sulmues i dytë. Kurse të tjerë i kemi sulmues qendra, atëshë e vështirë ti Monat, me sfusa që ka qenë pika jonë më fort është pacëlli i vështirë që duhet të sitet Debjazi. Pasi janë jashtë forme Valdet Rama, Odise Rossi për fat keq i dëmtuar, është jashtë forme Alban Mea, shpresoj që të jetë me të na zgjidhë me ndonjë goditje dënimi, por nuk besoj se me një mbrojtje kaq fizike si Danimarka të plej hapësira për të goditur presto këtë goditje standarde. Pasi nuk mendoj se Danimarka do na presi. Nuk mendoj se Danimarka do futet në fush me idenë se ne çfarë do bëjmë ne. Kundër përdorit do na presi, absolutisht jo. Mendoj se Danimarka do futën të fush për t'i përnu lojën e saj, të kërkoj me njëherë të marrë komandën e lojës, edhe kjo unë shikoj si avantazh për ne, dhe më thonë. Këtë për Debjazi, që Danimarka të hapet dhe ne da godasin në kundërsull. Ta godasin Ndoshta, Debjazi ka parë mjaft mirë skemën, që ndoj që Armenia kur fitoj, kur triumfoj 4-0 në Kopenhagen, edhe në ndeshin Danimarka mund me 4-5 kundërsul me të armenëve, armenët shënuan 4 gola dhe e turpëruan Danimarkën në Kopenhagen. E ndeshja nuk i ngjan ndeshjes së ertë sepse çdo ndeshje ka. Po kundërshtarët mund të jenë të ngjashëm. Po nuk mund të jetë ngjashëm. Edhe ne jemi në Armeni dhe ne do të luajmë si luajtë e Armenia në Kopenhagen. Pavarësisht se luajmë në fushën tonë. Edhe pse na mungon i lojtar me të pasim vegetarian. Henrik me vegetarian që është ndërsuar më të mirë. Pavarësisht deklaratave se dihet që sportdashit kërkojnë maksimumin aq më tepër që vim pas një suksesi në Portugali, një barazim do të ishte i kënaqshëm përpara sfidës që kemi mbas 3 ditësh me Serbin Leonida, një barazim. Unë nuk mendoj se nëse jemi gjithmonë me këmbë tokë, kam parasysh se çdo kush do të kërkonte fitoren, por nëse patjetër Danimarka nuk është i kundërshtar, unë për mendimin tim unë mendoj se do na dalin llogarit me një pikë në Danimarkë. Jo, absolutisht, unë mendoj se një 3 pikë është duhet të jetë objektivi kryesor për ne. Një pikë e vlersoni si rezultat. Që do të jetë rezultat. Jo, është rezultat pozitiv kur e merr kundër Danimarkës, por ideja që në pozitat që ne ndodhemi momentalisht na takon të marrim 3 pikë sepse unë e konsideroj shumë ndeshje të vështirë, ndeshjen në Beograd, unë mendoj se atje nuk kemi shumë shanse. Çfarë pozitash ndodhim ne? Se data por ne ndodhemi në pozita shumë jemi pozita të barabarta. Nuk kemi pozita të ne jemi pozita të barabarta po. Dhe ne kemi fituar. Sigurisht fitoria jonë ka më tepër vlerë duke pasur parasysh ku arrit. Por kam meqense jemi pozita të tjera, thatë jemi pozita të barabarta. Pasi Danimarka nuk është nga ato ekipe që një fush. Kjo është edhe faktori ndeshë në shtëpi që ne do ta shpjegojmë. Po, ne ajo është kjo është ideja që faktori ndeshë në shtëpi. Danimarka duket një skuadër naive që mund goditet me kundërsulm dhe Debjazi me dinakrinë e tij mund të gjejë modulin për të triumfuar, mua personalisht. Ohet një barazim nuk e quaj rezultat negativ monat, pasi një barazim neve do të na ulte moralin për në Beograd, sigurisht. Lër një barazim mund të ndodhë që do të ndikoj, le të themi, siç thotë Oerti, kam mendimin e tij që mund të ndikojë në ndeshjen e mbas 3 ditëve në Beograd.
Ja, nudesh, ja, shikohet si një fakt negativ, sepse gjithësit dhe ishim prapë në kodën 4 pikeve, në dy ndeshje dhe nuk jam pak për ne. A që me tepër që me kë kemi luajtur, me dy kokët e grupit? Me Portugalin transfert, edhe me Danimarkën, me dy nga skuadra më të forta të grupit. Më shumë do isha, do më thënë, për thash, si thash, ta shfrytëzojm faktorin ndeshjeve në shtëpi, sepse nëse Shqipëria arrin marrë pikë plota kundër Armenisë, Serbisë, Danimarkës, ka ndikuar shumë edhe fitoria në transfer kundër Portugalisë, ne matematikisht sigurojmë vendin e tretë që është play-off, rezultat historik për kombëtarin shqiptare. Edhe formula e re tani e play-offit, për fat mirë, na jep shansin që ose të kualifikohemi automatikisht nëse do të jemi skuadra me pikët më të larta në vendin e tretë, ose të luajmë një play-off me një skuadër që është në mundësi tona, që mund të jetë ndonjë Estoni, ndonjë Slovaki ose ndonjë skuadër tjetër, pasi nëse ne do të ishim Islanda në edicionin e shkuar, Islanda si ra play-off me Kroacinë, që është një skuadër superfuqinë në Europë. Pra, shanse që do të mund të bënim një play-off me një vend të tretë na bën mjaft optimist për të shkuar dhe për një biletë në Paris. Sa do të ndikojë rezultati i ndeshjes me Danimarkën në ndeshjen e radhës që kemi më njëherë në Beograd? Prandaj është problemi që ne të marrim 3 pikë këtë radhë, sepse 3 pikë do të na ngrohen përveç se do të na ngrohnin, po do të na ngrohen edhe moralin më lart. Dakor, për Beograd. Çdo kush do ta dëshironte, por kam parasysh cili do të qoftë rezultati që ne do të arrijmë. Sa do të ndikojë në ndeshjen e radhës me Por nga ana morale të paktën do të ndikoj shumë. Sepse kombëtarja në këtë mënyrë nisim gjithmonë në eliminatorët. Unë kam parasysh eliminatorët e fundit kemi nisur gjithmonë. Po nisi mirë. Nisi mirë, pastaj shfryhet pastaj bie euforia bashavash dhe ne pranoj mendoj që nëse do të kemi një rezultat pozitiv, të cilit unë mendoj se do të jetë 3 pikëshi ditën e shtun, mbas 4 ditësh ultojmë me moral të lartë dhe një skuadër tetë të karikuar, sepse në fund fundit luajmë edhe pa frikë atë qofse edhe se humbasim, do të jetë një rezultat që të justifikoj. Por asnjë rezultat tjetër përveç se fitores nuk e justifikon kombëtarin në ndeshjen me Danimarkën në shtëpi. Oher, sa mund të ndikojë rezultati që mund të arrijmë ndeshjen e parë me Danimarkën për ndeshjen e radhës në Serbi? Monad, mund të dukem një optimist pa kufi kombëtares, por unë personalisht, ndoshta jam shumë subjektiv, mendoj se nëse ne triumfojmë ndaj Danimarkës në Elbasan Arena, kemi shanse reale për të marrë një 3 pikësh edhe në stadiumin e Partizanit të Beogradit. Referuar jo vetëm historisë së futbollëve të ekipeve kombëtare, por edhe në nivel klubesh, në dy përballje me serbët, shqiptarët kanë triumfuar. Kam parasysh këtu, jo vetëm triumfin e Partizan, që skuadra e flamurtarit arritin nda një superfuqie në nivel balkanik, si që ishte Partizani Beogradit me Fadil Vokrin dhe Katanecin e Kos, por edhe atë çfarë Besa bëri me Bezanien, një tjetër skuadrë serbe, të cilën 4-5 vite më parë e eliminojnë nga Kupa UEFA. Pra në dy përballje në nivel klubesh me futbollin serb ne kemi fituar. Ndaj nuk do të ishte asnjë lloj çudie nëse ne fitojmë në Beograd. Kemi fituar në Oslo, kemi fituar në Aveiro, nuk e shoh Beogradin të një gjë aq më tepër që ashtu sikur se nuk është më Danimarka e kohës së Soren Lerbit apo Elkrit, nuk është më as Jugosllavia e dikurshme e Xhajçit apo Jugosllavia e dikurshme e Popivodës. Pra Serbia sigurisht është një skuadër e madhe, por kemi edhe një fat tjetër. Nuk. Lojtari më i mirë i kombëtarëve serbe Adem Ljajić është lënë jashtë nga trajneri Dik Advokat. Për mua është një fat i madh i kuqezimve. Antonio Rukavina, lojtari me mushkëri të hekurta në La Liga, ka qenë edhe shok skuadre tek Valdet me Valdet Rama tek Real Valladolid, është i dëmtuar. Një shans më shumë për ekipin tonë. Është shans i madh. Vërtet cilësore nga bënë kishë në... Lojtarë të jashtëzakonshëm, dhe një tjetër fat, mungesën e Miralem Sulejmanit, lojtarit klas të Benfikës dhe të Ajaxit, i cilin më duke se nuk është mbledhur, është lënë jashtë ka Dik Advokat. Pra, tre virtuos të topit, jë lënë jashtë. Ishtë janë këto tre lojtarët të që i bënë Serbis, atë fantazin e jashtëzakonshëm. Shpresoj dhe uroj që kytet momenti kuqezinve dhe tjetë një shans historik për ne mungesa e këtyre lojtarëve kyç. Atëherë edhe një çështje letoja pak e diskutueshme është çështja e biletave në Elbasan Arena, pasi tashmë ky stadium do të jetë shtëpia e kuqezive.
është i vetmi stadium që plotëson edhe gjitha kriteret e UEFA-s edhe për nivelet larta të futbollit evropian. Po ertë e më njohur nga shtypi lidhur me çmimet e biletave për këtë ndeshje. Flitet për 10.000 lekë të reja në tribunën qendrore, flitet për 1.000 lekë të reja pasportave. Pa llogaritur pastaj pjesët e tjera të stadiumit. Mendoni se janë pak të kripura, do thojë anthojza, për nivelin e shqiptarëve të çmimit. Kur po të shikojmë edhe në vendet e tjera, jo vetëm vendet e rajonit. Flasim me këto çmime. Monat jo pak, po janë shumë të eksagjeruara për Shqipërinë që vjen të jetë pas Kosovës vendi më i varfër i Evropës. Në Aveiro, një bilet shkonte 12 euro, 20 euro. Në Portugali, në Beograd, nga sa kam lexuar, është diku tek 5, 6 deri në 10 euro. Dhe maksimumi 20 euro është në tribunën qendrore. Në tribunën qendrore. Ne që jemi vendi më i varfër i Evropës, arrim një nivel biletash që shkon diku ke 100 dollar, që është paga e 10 ditëve të një punëtori këtu. Shpresoj që mos jetë kjo një strategji për të nxjerrë lekë të investimit të stadiumit sa më parë monad. Po. Pasi për hir të masivitetit të sportit dhe për t'ia dhënë shansin të gjithëve, edhe atyre që nuk kanë mundësi ekonomike, duhet të ndiqej një politikë më sociale në këtë drejtim. Ky është gjykimi im personal. Dhe me sa më kujtohet mua, nuk është hera e parë që ne vendosim këto çmime. Nuk e mbaj mend se për cilën ndeshje para pak muajsh u fol dhe u debatuar shumë për një për çmime shumë të larta. Le të shpresoj që me këto para që do të mblidhen, të jenë premje për lojtarët në rast se ato fitojnë me Danimarkën. Federata Shqiptare e Futbollit dha një premium mjaft të majme dhe e merituan plotësisht dhe shumë mirë bëri përfitore në Portugali dhe shpresoj që një pjesë e këtyre të ardhurave të stadiumit, të këtyre biletave shumë të kripura që shqiptarët i bëjnë me sakrificat e një jete në punë, të shërbejnë për një premio eventuale, ndoshta pse jo për dy premio edhe në Beograd, ndoshta nëse arrim të marrim atë edhe ndonjë rezultat historik. Lajer sot ka filluar dhe shpërndarja e biletave në Tiranë dhe në Elbasan. Si shikoni politikën e vendosjes së çmimeve të biletave? Mendoni se duhet ishin diçka më të ulura? Normal, është një handicap për ne. Mos do të shfrytëzohet dhe ajo dëshirë e shqiptarëve për të qenë aty? Si mendoni? Normal, për ne është një handicap shumë i madh sepse kërkesat janë shumëta. Kërkesat janë shumëta nga Kosova, nga ka rajone, do më thënë që vinë për të ndjekë kombëtaren tonë, edhe më vjen keqë, do më thënë pse, të çmime kanë kapë këte lojtë të avani, do më thënë. Mendoj se dhe ishte më drejtë, si sigur edhe ndesha parë në Elbasanare Arena, sigur... A që më te për që ndesha e parë që inaugurohet kjo stadium? Pa, ndesha e parë që inaugurohet kjo stadium? Pranushëm për gjepët e gjithë shqiptarëve, ose pse jo edhe me dy herë tapura sepse veç ishte në ndeshje e parë. Ja, ne kravë më dhe unë ndeshe kravë edhe një stadium, qoftë edhe që Malstafa ishte shumë herë të për të prishë, sepse këto eliminatore janë shumë të nxehta dhe tifozeria do të jetë edhe më shumë më masive pran kombëtarëve son. Kjo do të varet faktikisht edhe nga ndeshja e radhës, por gjithsesi kundra Danimarkës ne të kishim edhe një stadium me 30 apo 40 mijë vënësh, stadiumi më besoj se do ishte mbushur plot për plot. Fakti është që ne kemi një problem që janë biletat që janë shumë një çmim shumë i lartë, 100 mijë lekësh. Por mos e standardizojmë edhe për ndeshje të tjera. Jo, nuk është problemi aty. Po, çmimi është biletave. Po, problemi qëndron sepse këto nuk as me asnjë vend botës nuk ka bileta kaq shtrenjta, qoftë edhe botëror. Finale Champions League, një bilet me stadium, me stadium. Kishma nga vjen kjo politikë e lartë çmimesh të. Po faktikisht unë që jam i sinqert, nuk e kam parë se kur se sa do të jetë çmimi fikse sepse nuk e di federata nëse nikse ka po i kanë dhënë tre biletat apo jo. A mëncohet që do të jenë biletat sepse për shkak të kërkesave të shumta dhe të stadiumit i cili është shumë i vogël prej 12.000 vendesh dhe jo të gjitha kërkesat do të realizohen, do mendoj që dhe 100.000 lekë duhet të shkojnë kërkesë oferta. Po, është ide. Jo, që ndodhur herë të parë, sepse kujtoj ndeshjen e parë të kombëtarëve tonë Lorë. Jo, larë kemi patur edhe me skuadrën e Anglisë kur erdhi këtu, dy ndeshjet e para ka qenë
Sikur nuk ruhet i njëti çmim. Nuk ruhet asnjëri i njëti biletave, nuk ruhet i njëti çmim. Desh të parë jashtë sa stadiumit kontaktshëm me Masatën. Kujtojnë Loro Buriçi kundër Rusisë. Që fituan 3-1, po. Fituan 3-1. Nuk ishin. Po, vinim në bazë me një kërkesë shumë më e vogël sepse kombëtarja nuk ka qenë ditë sa më të mirë në atë kohë më mend. Ja, ndikon kundërshtarin në vendosjen e çmimit të biletave, si mendoni ju? Mendoni se ndaj harmonisë fjala vjen, po them do të jetë një nivel tjetër çmimesh. Po besoj po se kjo është te politik është ndjekur domethënë ndër vitet as i shpjegoj. Kjo do varet nëse do të varet edhe nga ecuria kombëtare faktikisht. Po, e shikoni të lidhur me momentin e mirë. Me kërkesat. Një gjë është sigurt që kërkesat për një vend në Elbasan Arena janë shumë të mëdha. Po janë shumë të mëdha por janë për këtë ndeshje sepse vim pas një fitore dhe vinim shumë të karikuar pas një fitore në Portugali. Kërkojmë që ta përgatisim sa më mirë këtë ndeshje dhe të kemi entuziazmin e duhur për ndeshjen e Serbisë sepse çdo gjë po bëhet për Serbinë. Aty është përqendruar, qoftë edhe nuk është problemi vetëm te ndeshja tash. Po Leonida Debiazi nuk folën konferencën për shtet për Serbinë. Dakor, duke ta marrë një nga një ndeshje. Debiazi merr ndesh 1-1, po çfarë bën atmosfera kanë fjalën? Atmosfera është shumë e nxehtë dhe mendohet nuk i vjet rëndësish më shumë kësaj ndeshje se sa ndeshjes me Serbinë. Ndeshja me Serbinë. Si nuk i vjet rëndësish. Monat, më fal, kam një pyetje për dy kolegët e mi të nderuar, Lart dhe Leonidën. Patjetër, vetëm oher të lutem se jemi në limit të emisionit. Urdhë. Vetëm një pyetje të shkurtër. Patjetër. Si e gjykoni personalisht deklaratën e Debiazit që tha ndoshta UEFA duhet ta kishte shmangur që në Gogla ndeshjen me Serbinë? Nëse do të ishte për mua, dhe unë shumë mendoj si Debiazi, është një ndeshje e cila mund të jetë shumë e nxehtë dhe mund të ketë papritur nga momenti në moment. Është një ndeshje që luhet më tepër me nacionalizëm, pra qoftë edhe në fushën e lojës, por qoftë edhe në aspektin e shkallëve të stadiumit të tifozërisë, Federata Jugoslave, Federata Serbe, sepse Jugoslavia është shkrirë tashmë. Federata Serbe kishte ka dhënë okejin për të patur të pranishëm 1000 bileta ka vënë në dispozicion. 5% të stadiumit i takon në skuadrës kundërshtare, pra skuadrës udhëtuese dhe unë kam konfirmim dhe kam burim të sakt, ndoshta zyrtar jo, po është burim shumë i sakt, të gjithë tifogrupi Kuqezi, pra dhe Së Bashku dhe Beplisat, të cilët janë mbështetësi kryesor të kombëtarës sonë, do të jenë në Beograd dhe i druhem më tepër, shpresoj dhe uroj që të kaloj gjithçka sa më mirë dhe me sportivitet, po i druhem në konflikt të mundshëm edhe me tifozët, por edhe ndeshja do të jetë shumë agresive në vetvete erta. Polar. Jam plotësisht dakord edhe me mendimin e Leonidës. Kujtoj prezantimin e fundit kur serbët u ndeshën kundër Kroacisë, që u kryu edhe një skandal, sepse ishte trajneri kombëtares serbe Mihajlović, i dha dorën kolegu ti që duke është një gjest fare normal, një gjest, në serbët e quajtë në armik Mihajlović edhe e vëshëllehu i hiti stadiumi, sepse bërë një gjest normal kundër rivalit kroat, do më thënë, një ndeshë shumë e mendezur, shumë e të tensionuar, si që do jetë edhe dhe tjilë do tjetë edhe me Shqiprin, por kjo do të varët edhe nga të entuziazmi që të kemi pas ndeshës me Danimarkën. Edhe në stadiumin Luigi Ferraris të Gjenovës, u dojë qëtëmori shqiptarë, teksa luaj një ndeshë mes Italisë, Vendasë dhe Serbisë, një farë, një misore, një farë Ivan Bogdanov do gjiflamurin Shqiptar që Shqipëria s'kisha asnjë lidhje në të ndeshje sepse nuk luante. Me gjithë dhe kështë një rast izoluar, shpresoj të mos ndodhë në Beograd asnjë nga këto ngjarje. Policia serbe ka përvojë se është ndeshur edhe me Bosnjën, është ndeshur edhe me Slovenijnë, është ndeshur edhe me Kroacinë, ndërkohë që shembulli nga bota ka pafund. 4 vjet pas luftës së ishujve Falkland, që Argentina si të quajnë ishujt Malvine, Argentina dhe Anglia u përballën në botrorin Meksikan. Kemi patur ndeshjen SBA-Iran në 98-ën, kemi pasur finalen mes dy Koreve apo mes dy Gjermanive lindore. Pra ndeshje me tension gjeopolitik ka ndodhur, megjithatë unë personalisht mbështes idenë e Debiazit, ashtu sikurse nuk u luajt rushmang nga Goglat një përballje e mundshme Gibraltar-Spanjë apo Armenia-Azerbajxhan, ndoshta për momentin, derisa plagët e luftës në Kosovë me kalimin e kohës të shëroheshin plotësisht, të shmangesh dueli sportiv mes kuqezinve të Debiazit dhe lojtarve serb të cilët drejtohen nga treneri Dik Advokat.
Atëherë, duke i uruar suksese ekipit ton kombëtar në dy ndeshjet e radhës, fillimisht në Elbasan Arena ndaj Danimarkës të shtunën më 11 tetor dhe të mërkurën në Beograd ndaj Serbisë, këtu e mbyllim dhe këtë emision. Unë falenderoj të ftuarit në këtë mbrëmje, Lart Maçin, faleminderit Lart që ishit në studio, Oer Tulçinin, faleminderit Oer dhe Leonida Musain, faleminderit Leonida. Faleminderit edhe ju. Të nderuar teleshikues, bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, miropafshim.